Për jam që unë e ku morë në utin për tonë. Çdo sen. Po mësimi unë kom pak me demelën. Naj test, naj sen, në ne kom mush, temën i këna ndru testi, e kom mush edhe këtina. Çdo sen, tani për patent shofer, këna vozit 10 vjetë mini patent. Për zdytë, e kom morë unë apet këtina. Dhe me kom këtë, ma shumë unë i senet i kom. Apet je him, provim dhe mja marë patent. Mas 10 vjetë, apet unë e kom morë patent shofer këtina. 10 vjetë kur asë njerë nuk në zonë në? Jo, policia po në kanë dole, kanë lypë dokumente, për shumë në kanë qitë patentin e këtina dhe kur problem së në posë. Veç ke vazhdo të kjo? Në regullën dokumente, ditën e mirë edhe. Nuk në s'ka mujtë më në vrejtë kërë. Ditën, a u shlirove biletar që e mure tonin? Po, për një edhe. Ju edhe me një vis, po më ishit me ju të. Po, një pasaport e kena. Vesh një e kena, thash, cilët të avan vizë me shku dët. A i ki seriosisht? Seriosisht, valoj, seriosisht e ka. Shdo sen që ti këna po senet. Do me thonë ju pas këtë minimalisht shpenzime. Ja, na, po. Na njoni me shku të dikun tjetëri sigur të është. E që që abonin në Facebook, se ju shojnë me fotografi e s'ja që lojnë amrin? Në Facebook, nuk e përdojnë me shumë Facebook, po nga përkësia rjeta. A nga për rrugë shumë, do dhe nga folin për njoni tjetërin. Po në rrugë, po. Nga ishë për tonë folin, fëlli folin, dhe përshëndes, nuk mu... Pa përshëndes, e dinë që i ka njoni në... Në një thuj për njoni qitrin. E përshëndat një dhe ju e njohë. Po, ja, se njohë të njohë. Si nga përshëndet e dimi që njohë me pinive një, edhe të me përshëndet se. Su një thudin nuk jam onë i qaj, që me nënë. Po, grota, i keni binjoke? Jo, grot nuk i keni binjoke.